Filmi i regjisorit amerikan Joshua Marston Falja e gjakut me tematik nga veriu i Shqipërisë, i cili para pak kohësh rrëmbeu në Berlin Ariun e Argjend për skenarin më të mirë, së shpejti pritet premier në kryeqytetin shqiptar. Më konkretisht, skenaristi shqiptar Andamion Murtaj tregon se pas premierave në disa festivale ndërkombëtare të filmit, tashmë më 16 shtator do tjetë radha e premierës shqiptare. Më konkretisht, festivali i fundit, ku ka garuar Falja e Gjakut, ka qenë në Sarajevë, ndërkohë që filmi pritet të projektohet jashtë konkurimit edhe në festivalin ndërkombëtar të Torontos. Ndonë se Ariu i Argjend për skenarin trajton temën e gjakmarjes dhe kanunin shqiptar, gjithashtu ka për skenarist edhe aktor të tjerë artist shqiptar, qendra kombëtare e kinematografisë ka refuzuar të mbështesë financiarisht shfaqjen e premierës së filmit Falja e Gjakut. Filmi u xhirua vitin e kaluar në Shkodër, ndërsa në të interpretojnë aktorët nga Kosova, Ilire Vinça, Çelaj, Çun Lajçi, Luan Jahja, Veton Osmani dhe Selman Lokaj. Falja e Gjakut trajton historinë e një vrasje pas grindjes për një copë tokë, e cila do të çojë në ngujimin e një familje. Ky zakon i vjetër që e detyron nikun 17 vjeçar që të ngujohet në shtëpi bashkë me meshkujt e tjerë të familjes, duke ia përmbysur papritur të ardhmen dhe ëndrat e tij. Filmi është bashkëpunimi i shtëpisë filmike shqiptare, Lisus Media dhe asaj amerikane, Teen Street Production. Falja e Gjakut, pasi ka marrë pjesë në shumë festivale ndërkombëtare, ku ka konkuruar në kategorinë A, ka gjetur distributor për të shfaqur në thuajse të gjitha vendet anglishtfolëse. Pas premierës në Tiranë, Falja e Gjakut pritet të shfaqet premier edhe në kryeqendrën e veriut në Shkodër, ku dhe është xhiruar një pjesë e mirë e tij.